Përshëndetje të gjithve dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot do të përgatisim një tort me çokoladë dhe fruta. Për mua kjo është një nga tortat e mia të preferuara. Pasi shija dhe kombinimi që ka kjo tort është fantastike. Do vë sugjeroja që ta provonit pasi me të vërtet del shumë e mirë dhe me që tani ka fruta të ndryshme, mund të dekoroni si pas shijeve tuaja. Këtë tort mund të përgatisni për çfarëdo rasti në familjen tuaj. Nëse keni ditëlindje apo dhe raste të ndryshme, festa dhe gëzime, dhe të gjithë do të kënaqen. Në fillim do të përgatisim kekun. Për këtë në një tas të madh qelqi hedhim 4 vezë. Si të doshtojmë aty edhe 12 lugë gjelle me sheqer. I trazojmë mirë me një tel dore, po të doni mund të bëni edhe me mikser, por më lehtë keni me tel dore. I trazojmë mirë për rreth 1 minut, ose derisa të shikoni që sheqeri është tretur plotësisht. Më pas doshtojmë edhe 15 lugë gjelle me vaj normal dhe i trazojmë mirë. Doshtojmë gjithashtu edhe 15 lugë gjelle me qumësht, dhe do vazhdojmë të trazojmë për disa sekonda të tjera. Më pas në tas, do shtojmë edhe 3 lugë gjelle me kakao, si dhe 14 lugë gjelle me miell. Mos harroni të shtoni dhe 1 lugë gjelle me baking powder, ose si quhet ndryshe pluhur fryrës për ëmbëlsira. I trazojmë mirë të gjitha së bashku, derisa të shikoni që keni përftuar në fund një masë homogjene të brumit të kekut. Ndërkohë hapim furrën në 200 gradë Celsius dhe e lëmë që të nxehet. E trazojmë masën e kekut mirë, kur shikoni që në tas nuk kanë ngelur më kokriza mielli, atëherë do luajmë një tepsi me pak vaj ose gjalp dhe aty do hedhim masën e kekut. Nëse doni i shtroni letë për pjekje tepsis, unë nuk i kam shtruar pasi tepsia ime nuk e ngjit keku në pjesën e poshtme dhe kam shumë kollaj për ta hequr. Unë kam përdorur një tepsi 4 ore të gjatë pasi më duhej që të bëja një tort me 2 numra dhe duhej që të prisja nga njëta tort të dyja numrat, edhe numrin 3 edhe 0-n. Pasi hedhim keku në tepsi, e nivelojmë mirë dhe e fusim në furrë, dhe lëm që të piqet për 20 ose 25 minuta në 200 gradë Celsius. Më pas e heqim kekun nga fura dhe lëm që tëftohet. Pas e kemi lënë kekun që tëftohet për disa minuta, më pas e presim në 2 pjesë. Pas e tortën në këtë rast, do e bëjmë në formë 4 ore. E presim sa më drejt, unë e kam prerë pak shtrëmbër në video, por këto janë gjëra që na ndodhin të gjithve. Dhe më pas e mbështjellim me një qese kuzhine, dhe më pas e lëm kekun gati. Ndërkohë që keku pushon, ne do përgatisim kremin. Këtë tort do e bëjmë me krem muhalebi ose pudding me çokoladë. Për këtë në fillim do shkrim rreth 200 gram çokoladë dhe lëm të ftohet sa të bëhet muhalebia ose pudding. Për muhalebi në një tenxhere do hedhim 4 gota qumësht, 5 lugë gjelle me sheqer, 2 lugë gjelle me kakao dhe në fund do shtojmë edhe 9 lugë gjelle me miell. Do i trazojmë mirë derisa kokrizat e kakaos dhe të miellit të tretojnë mirë dhe më pas e vendosim tenxhere në zjarr mesatar. I trazojmë pa ndaluar masën derisa të nisë dhe të trashet. Duhet ta trazoni vazhdimisht pasi në të kundërt ju bëhet kokra dhe kur masa nisë të trashet e largoni nga zjarri dhe e lini që të ftohet komplet. Në fund masa duhet të duket si që shikoni dhe në video. Kur muhalebia ose pudingu është ftohur, e hedhim në një ras elektrik dhe më pas aty shtojmë edhe çokoladën e shkrirë, e cila duhet që të jetë e ftohtë komplet. Nëse doni në këtë pikë, kremi mund filloni të arrini direkt, por unë i kam shtuar edhe 3 ose 4 lugë gjelle me krem të freskët, kështu quhet këtu, ose ndryshe mund ta gjeni në formën e ajkës së qumshtit.
Gjithsesi, kjo është dëshirën tuaj, mund të mos e përdorni fare, ose edhe nëse vendosni që ta përdorni, siç e kam përdorur unë, do të sugjeroja që ta blini të gatshëm, duke e kërkuar me emrin kremi freskët. I rrahim me mikser të gjitha bashkë për disa sekonda, mjafton sa kremi të bëhet kremos, edhe kaq ka nevojë, edhe më pas nuk e rrahim më. Në fund rrahim edhe 400 ml krem pana. Edhe më pas gjithë masën e kremit pana e bashkojmë masën tjetër të kremit. I përzijmë bashkë me një tel dore, nuk ka nevojë të përdorni makineri. E përzijmë masën mirë derisa të bëhet e njëtrajtshme. Unë në fund i kam shtuar edhe disa nga ato copat e vogla të çokoladës, por ju si të keni dëshirë mund të mos ia shtoni fare ato. Edhe më pas e keni gati për të dekoruar tortën. Kremi duket në pamjen të parë si shumë i butë, si i ujshëm, por do shikoni që kur të qëndrojmë në frigorifer, kremi do arrijë në formën e duhur. Tani direkt siç e kemi kremin pa e futur në frigorifer, do dekorojmë tortën. Në fillim do i presim kekut pak pjesën që ka sipër si të fryrë. Do e presim deri në atë pikë që ju mendoni që keku ka ardhur në një nivel të drejtë. Dhe më pas kekun e kemi gati për të nisur dekorimin. Për para se t'i hedhim kremin, do e lagim me qumësht ose dhe me ndonjë lëng frutash nëse keni dëshirë. Dhe më pas, direkt do t'i hedhim kremin. Tortën do e bëjmë me dy shtresa. Në fillim do vendosim kremin tek shtresa e parë. Dhe më pas, kështu do vazhdojmë edhe me shtresën e dytë. Pas i veshim mirë pjesët e tortës me krem, do dekorojmë edhe pjesën e jashtme. Dhe më pas e fusni në zonën e ngrirjes në frigorifer. Do fusim në ngrirje edhe kremin që na ka ngelur, edhe tortën. Do shikoni se sa mirë do ruaj formën kremi dhe torta pasi të dalin nga ngrirja. Do i lëm të rrinë në ngrirje për të paktën 30 minuta dhe më pas i nxjerrim nga ngrirja. Kur t'i nxjerrni nga ngrirja, do shikoni që kremi tani është forcuar dhe tani e kemi gati që ta nivelojmë mirë pasi e nxjerrim nga frigoriferi dhe më pas mundohemi ta dekorojmë sa më mirë të mundemi. Si do shikoni, kremi ruan shumë mirë formën dhe duke qenë se ka qenë në ngrirje, është forcuar dhe tani me një spatul ose thik e dekorojmë tortën sa më mirë. E nivelojmë kremin mirë dhe kur mendoni që torta ka marrë formën që doni, e fusni sërish në ngrirje për ta pasur gati për dekorimin përfundimtar. Shikoni edhe vetë miq se sipas 30 minutash në ngrirje, torta është në formën e duhur. Po të doni e dekoroni tani ose e dekoroni më vonë. Kremin që na ka ngelur e hedhim në një qese kuzhine dhe më pas me ndimin e një majuce që përdoret për dekorimin e tortave, dekorojmë tortën sipër. Unë dekorim përfundimtar, siç do shikoni dhe vetë, e kam bërë ditën tjetër. Pra e kam lënë një natë të tërë tortën në zonën e ngrirjes. Dhe më besoni që nuk e gjen asnjë, as kremi nuk prishet dhe as keku brënda. Pas i bëjmë si për forma që doni, e fusni sërish në frigorifer që të forcohet kremi. Duke qenë se tani është nxehtë, do ju rekomandoj që ta fusni shpesh tortën në frigorifer gjatë dekorimit, në mënyrë që kremi të ruaj formën e duhur. Më pas, unë kam dekoruar sipër tortën me fruta. Ju dekorin e bëni si të keni dëshirë. Edhe në fund fare, tortën e keni gati, mund ta prisni kur të keni dëshirë.
Kjo është një tort shumë e shishme, unë o garantoj, madje është një nga të preferuarat e mia. Ne preferojmë shumë në familje, por ua garantoj që dhe ju pas ta provoni do ta pëlqeni. Këtë tort mund ta përgatisni me çfarë do lloj rasti, por sidomos nëse keni ditëlindjen e fëmijëve, ata do ta pëlqejnë shumë. Kjo është edhe video që unë kisha përgatitur për sot, të dashur miq. Shpresoj shumë që të ketë pëlqyer dhe nëse po, mos hezitoni të jepni asaj një like, si të ta shpërndani me miq dhe familjarët tuaj. Gjithashtu mund të më lini komentet poshtë videos për pyetjet dhe sugjerime që ju keni. Mua më gjeni gjithashtu dhe në Instagram, duke më kërkuar me të njëjtin emër si në YouTube, Rajana Kitchen. Bashkë do të shihemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.